Të dashur miq, ju përshëndes nga aksi Himar Sarand. Jam në zonën e Qeparojit, ku siç edhe mund ta shikoni nga pamjet, janë djegur hektar të tëra kodra, lishte, nuk e di, zjarri ka shpërmbuar thuajse gjithçka. Këtu era e tymit është shumë e madhe, siç edhe mund ta shikoni, forcat e ushtrisë, zjarfikset janë këtu, por me këto zjarre kaq të fuqishme, me erën e fortë dhe me flakët që përhapen me shpejtësi, e kanë pasur thuajse të pamundur të shuajnë flakët. Këtu jemi në njërën nga pjesët që është djegur tashmë, po matan kësaj kodre, zjarret vazhdojnë ende. Ndoshta do të bëj një video tjetër për të kuptuar për masat katastrofike të flakëve që thuajse çdo verë shkrumbojnë hektar të tëra, kodra, pyje, çfarë u del përpara.